Kryetari i Gjykatës Penale Ivan Xholev tha se së shpejti do të ketë vlerësim të akt akuzës për organizatorët e natës së përgjakshme të 27 prillit. Akuza për organizatorët e 27 prillit disa herë është dërguar në këshill për vlerësim, por avokatët e të akuzuarve kanë kërkuar përjashtimin e gjykatësve të cilët kanë qenë pjesëmarrës në lëndën e parë të 27 prillit. Xholev tha se gjykata me kujdes ka vepruar me kërkesën për përjashtim, që të mos ketë asnjë dyshim për anshmërinë e gjykatësve. Për Kacarskën dhe gjykatës të tjerë të cilët kanë marrë pjesë në vlerësimin e akt akuzës, në këtë moment nga nën gjykatës që janë pjesë e departamentit për krim të organizuar, 8 prej tyre janë përjashtuar dhe tani kemi problem me funksionimin e atij departamenti dhe me shumë gjasë besojmë se do të delegohen gjykatës të tjerë, të cilët do të veprojnë më tej lëndën e re për organizatorët e 27 prillit. Xhemali Saiti, kryetari i Shoqatës së Gjykatësve, në konferencën për përforcimin e kapaciteteve ndërmjet gjyqësorit dhe mediave, tha se si shoqatë vazhdimisht e ndjekin çështjen e gjykatësve. Ai shtoi se shkarkimi dhe përjashtimi i gjykatësve ndikon edhe në kapacitetet e gjykatave. Jemi të vetëdijshëm për ndodhitë e fundit. Kjo gjë ndikon edhe në kapacitetet e gjykatës supreme. Këtë para disa dite e tha edhe ushtruesi i detyrës kryetari i Gjykatës Supreme, ku tha se kjo ndikon. Ai dha disa Këshilla për Gjykatën Supreme, po zhvillohen konsultime e shtes, aktivitetet e këshillit gjyqësor janë në vijim për emërimet e reja në Gjykatën Themelore dhe shpresoj se do të kompletohen ato kapacitete. Në akt akuzën për organizatorët e 27 prillit, Prokuroria Themelore Publike për krim të organizuar dhe korrupsion, deri tek Gjykata Penale dorëzoi akt akuzë kundër ish-krye parlamentarit Trajko Veljanovski, ish-ministrit për transport dhe lidhje Miljana Kieski, ish-ministrit për punë dhe politikë sociale Spiro Ristovski dhe ish-drejtorit të DSK-s Vladimir Atanasovski. Të akuzuarit do të përgjigjen për cenim terrorist të rendit kushtetues dhe sigurisë.